Kenafe e Palestinës ose Filistin Kenafe në qendër të Stambollit. Thuhet se Sirianët janë më të njohur për përgatitjen e kenafës apo kenafes që që thonë të Shqipërisë. Ka mendim edhe që janë jordanez, po na po provojmë të Palestinës, të shohim çfarë shije ka. 30. Një kenafe është 130 lira apo dikun 3 euro. Do thot një pjesë siç po shihni këtë. Është edhe menyja tjetër. Disa lloje të kenafës që janë kanë, unë e mora nablus, kështu po shkruan. Kurse kolega ka marrë, nuk e di që pa temin, por Krim. Qysh? Krim. Krim, kështu që me krem do më thonë. Të provojmë bismillah edhe çaj rus e kena porosit, por na thave prit pak. E derisa ke çaji na bismillah të nismi. Çajin e erdh, çaj rusi, sheqeri po, ajo po ka interesante edhe një fletë apo çaj mente, apo që që dojmë në Kosovë çaj nane. Kjo sigurisht me qi çajit, me jap një shije tjetër, po na s'jena mësu, kështu që veç me sheqer kysmet, po e bim. A kështu është amën edhe kenafeja, që shtojnë të Shqipërisë, edhe çaji, që sonte po flemë rahat. Rudes. Zi. Jam atë se se.